Vamos dormir. Mirë, mirë. A mujtë me gjithë punësën shëja në ekonomia? Jo, vëllë. Sanë svetuva, veç ka harqova. Një në bërë shumë bërë për të, së po kapën më përkitë. Hajli kërë, bërë. Do të më uquë, e me shku të Ademi. E me jalyp tërmi morka. Tërmi morka? Se në shumë e bërë pare madhe. Qupjire shko e thuj, më ka qupë voba, po të lypën tërmi morka. Se aj ka djemë jashtë e ka pare. E thuj kismet për zhuti, tash më të më t'i këthejna. Mas më thuj që tu ka mosh menja, e për të më mlonë në shku në grupet. Po e valohë e bje kur se këm desht, as kur s'kish alun. Po na u ka ngushtu punt, as ke mil e as kërë pasen e tjera. Edhe nuk kem tjetë të rrugdole, baba. Po be bëhë po uve që përshë, bëse edhe në tre djemë jashtë, i kanë rejë sërë në taj. Po bre bje po, po ademi ka 5 djemë e unë të kanë vështy. Së tu jo bëhë bashtë, përshka i kanë 4 motra unë. Po bre bëhë po, janë motratë. Bob, po kona? Jo, baba, jo. Gëm, Bob. Nuk e kam njët mja më shilë dhere në asë motra, asë juve pleqve. Pa përshebre, Bob. Ke që kemë punë të shumë. Wallahi. Edhe në sponin e rahatve, Bob.
Kur për shëgjendje në që shëkim? Që baba shka? Që shka baba? Të vazë baba. Bo. O, bas çatë! O, bas çatë! O, hajde buyurun! A mu i dole e djali mirë? Qa, Allah, ka dole. A e mirë? Po, po, mirë e mirë. O, çatë? Falë. Baba, më qemi të lip dhe parë. A i likuftë. I shala nuk jonë shumë. Dojë, bëtë se Adem, ka që shumë jënë, 3.000 markë. E më tha, kufësha gjallë tash më të mëtë, ja këthej. Së të kjo në bërë shpak, po pas në qore pa ja punë se të kongushtë. Falim njërë. Po për shka për ju duhen, bre? Se Adem, këmë vendosë me da në gurbet. Ti në gurbet, ha? Po, pse? Po që është dhe djarë i mirë me lanë plesë dhe vetën e qika dhe vetën të je vesh një djarë në familje. Po që Adem, kam jetë me shku me punu pak, mi bodo pare, më këthuj prapë, edhe në shta kadaldari për vjenë liria. E më rëbirë. Sa të lëshonu ju këtë venë, ne pleqve kush në e bjen lirinë. Po nejë se unë përshkoj për t'i bi përët. Qërë djali mirë? Falim njërë shumë. Selam bënim i lazimit. Aleikum selam. O, Boba, u lëve. Jo, jo, mujtë të bërë. Aqë. Bob. Që të dhome përët? Hezë ju të shliruf të ademin kërë mas mush të bërë. Amin, Bob, amin. Dhe ne me pas pas, e këshëm shliru pas në adem. Këshëm qërë bërës pas përkim. Qubre bërë, por e ti kitash. E shkon Prishtin, e gjonë një agjenci. Edhe vetë e sopët botë për me të që për jashtë. Po, bre, po, po. Sti, as ka me shku, as ka e maj, as së një gjoj. A që kajte Jakupi? Ta veti mësë po vjene lavë një me mu, se i na konë me djelën e tina në shku dhe i na shokë shumë të mirë, se dhe ta nuk i kanë rënët, bëllë mirë. A? Na shta vjene lavë me mu. Shko të Jakupi se një mikë tina u dollë frekë. E atë ka zënë qështë ja ka buaj që ashtu bojnë edhe ju. Mos helbete për te për lavnin me vitin. Hica, Bob.
Ka dalë me birë. Falbo. E kom një amanet. Ishola shkon mirë të rungë zuti. Shalt. Na jena plok. E nuk dhijet ashimi ma. Kena po sefme të martue, qysh martue djoli Hazretit. Nuk patëm rrugdolje tjetër, nuk mujtëm e bokit punë. Amanet i ki 4 mutra tua. Me rujtë e me këqyr e me martu që shumë asë mire. Edhe babo mos harra, atë jo gurbet e veni huj, pori atë mashtran. Ruju mos e mashtro pe pori, ruje vetën e mos e korit babën edhe atë dhemëtan. Hajde zotit rujtë. Ngëmë, babë. Amanetin tonë s'ko me të harru. Ama dhe t'jemi madhën besën, që kur t'këthejna, me më pritë të dyrë t'a borët. Qësh ka honë zuti, babë? Qësh ka honë zuti? Shko të Jakupi e musë për tepe dhe më njën me viti. Aja din që shë ka që mujkën e vete, musë për të një mujnë e sen. Hajde zuti t'rujtë. Ti njëri, qka të uen që a i djoll? Ka shkoj që të ashtë? Oj, grue. Djollin për du me që unë gërbet. Në u kanë mushtu senet, s'kim tjetë rrugdolli. Po qëfar gërbeti, o njëri? Ti e di që mas pari i pare s'kina. Edhe na veqë djolli e kim. Veç me 4 qika do me mitë në shpia. Ma mirë fukaro, se pa djolli. Por me ka gjitha dimi. Edhe une nuk e kom let me bokit punë. Po nuk kem tjetë të rrugdolli. Kis me djollin, duhet me njësë për gërbet. Oh, pa bukri, e pa djollë nuk moj, ku për neve që ka në paske po. Oj, fisnike, djollë t'i ka orë thira me që ushtarë. Ushtarë? E kur ashtë? Sot ja prënë t'iren. E ma mirë me që u djollin gërbet, se me që u shtore me ne i këthin të abot. Bila tjena shtapështan. Ti po në furtë e zutin anë mëftë, mu e ty e atina e kredve. Hajrë zutin e boftë të njëri. O, Mas Jakup! O, Mas Jakup! Hajde! A mu i dole? Toma tjeta. E mirë. Qa sjeti? Qe mi i falim e të shumë sjeti? A mu i dole? Shla shira, mirë. Zjakup, ko është Avnija? Avnija shkur më armi prej do dru. E nuk është tu, qa të deshtë? Më vyti, thash, me armë mu se kismet e kom do menën munis për gurbet. Gurbet? E ku është? Valoj, Mas Jakup, s'di as vet. Njët e komunis, e të e erdha me të vetë, thash, ku është e agjensin në Prishtinë, dikon që ka pas dolë mi kytë, doj e gjalli tanë. Kalëzëm, thash, shkujta veti edhe une, e mos po ma banë qare me u thu. Po, po, mi kë u dolë. U dolë me një agjensi, dhe në që Kosovakijë.
A i zyre t'i kesh dikon të një pazori vjetër dikon. E po hani. A po malëshon avnin, me veti të shkojmë bashkë të agjensia edhe të njësëm bashkë me të përgurbete. Kom pas jarë, anë e kom pas shoqë. E thashtë të thujmë bashkë. Ishola për ty vula hajrit. E më rinë që shumë asë mirë. Faleminderit. Ja, më një nuk me mërshu se edhe s'kom parë të edhe s'diku i marë. Veç Allah hile, mos i ka të zavnis, se nuk di që që a bëj qare. Hajtë vëtë se akup se a bëjmë qare në shesëm në i ljupë, a bëjmë dishkajtë, po që këtu së me kur gjoma. Avnis, sot i ka o letha për ushtarë. Qysh, sot da? Sot. Po të shka me bëni zgjidhje pra. A përshë që këtu s'ka kur gjoma? Nuk o zgjidhje. E ty u dha hajrit koft, e mos fojmë avni për këtë punë. Apo me e pizëm? Iza për zoti. Bëmë halal. Halal koft, bëmë i selomi lazimit se ko gjë vedim tronë pas ka marë. Aleikum salam. Bama halal. Halal ti. Bama halal o ti. Otur. Sa borru. İyi bu. Baba. Baba. Bak. Bu da mor. Mor paç. E shola shkon mirë, e trunë zëti. Mësë haro a mënit e që të galun, baba. Jo, baba, nuk më haro. Kismet. Si të mëri, kom ju shkru. Mësë haro më në shkru ditër. Kismet, baba. I shola vesh nuk më këthejnë. Hajde ndo zëti. Hajde ula morë zëti. Ama vesh një fjale kam. Kur të vi, du me të gjithë të më pritë të dhe i rashtë. Qysh ka ula zëti? Hajde ula morë. Ja këmë shio t'jo alë matë qëndë. Po shkoj dhejnë lapë, po. Shkoj, shka shkoj. A ma vesh në gurbet më shko.
Bab, unë jam mirë. Ishala dhe ju jeni mirë. Unë kam rri mirë, më kanë shti të meni hajmë, ku po në eshin azilontat. Po më japin ka 400 marka. Edhe u shqim 3 herë në ditë. Jam me dy shqiptarë në sob. Njoni i Shqipejës e tjetëri po dujevës. Mirë pe kalej me ta. Po ju, baba, jeni mirë. A mund po mahë është ti. Shpet ko me që do pare del motra në Prishtini merë. Se e di që shu kom lanë. E s'po më hish një prej syve. Bab, këtu ku ka veni mirë. Po ajer, bab, s'paska si të na. Po më zijet frima. Ko ka jetë e ranë grubeti, bab, qashtu që shumë ke thonë ti. Të falja nëmës, motra, e ju po që krejtë. Hajde në zemë, mirë se jeve. Mirë se vëgjeton. Milazim, a njive që ka bo? Po e s'ka bo, emzi. Jolin Jakupit, Avnin, që e morën në shtore këshin vra. Këshin thonë që ka pasin frakën zemër. Hajnë me det, hajnë që njëtë gjozë dhe në në kërë. Oh, mjera, honë për djolin. Por të pas ka më mërzit kur të merë vesh. Jënë konë shkollë bashkë, si jënë dokur. Bilazim, të pata po për të modhe, kërë një se djollin për udhë. Po mirë ke bobur. A përshetë, që ka po banë vaki? Si dijet kur nolin këtë punë. Këtë punë nuk kryhën as nuk nolin pa e nolina. Qatë ditë që mi ka orë djollin thire, për ështëtorë, unë e kumë që për gërbetë. Bolë hitë se këmë desh, po s'këmë pasë rëgdojnë tjetër. Edhe vloqja pas kanë që letrën për ushtria? Qika jame. Këtheja letrën vloqët. E kaldoj që na jena shmëshen njërë. E të remzi që u e shkojmë të Jakupi se bolë mërzit mojë pas ka. Hajë zutin i mërtish. I lumi vla, lumi otra që t'ka. Së dhe vla kem pranu lajmë për teje që i mirë. Edhe na vla jena mirë. Baba, nana, motra të tua, krejt jena mirë. O vla, ka një lajmë të zi. Së dhe morën vesh që e kam vra në ushtri Avnin. Pëthujnë që ka pasur në zemër. Pedim që jena mirë përbojmë gajret. Vlo, më zgabo me u këthy, se s'ta ka kalzu baba dhe ty t'ka arë letra për nushtri. Për që ata, baba t'ka quatje. Mos me randur t'këtynev. Na jena mirë kur t'kejna ty. Të ndën mutra shumë, vlo. Edhe babo mos harro, atje u gurbet e veni hujë, porja të mashtronë. A ma vesh një fjale kam. Kur t'vi, du me t'gjithë të mprit të derasht. Qysh ka u gjithë? Hajdo, a mor. Hasan,
Hasan. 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 Fol. Çakî. Babam. Babam hep aşağı olur. Başta aşırı smut. Në gërbet që janë onë nga të njësaj që shke me nëmë. Pa flajë se mirë është. O, sa mi shoqë. Unë nesër kismet, du më njësë për Kosovë. Balke mu. Me ditë që më rrasin si të më rrisë, nuk më e më rejtë mu. Nuk banë, Hasan. A di që ahim jetë të jemë. Unë nesër zvimë punë. Do të më bo kurban e familjes, dikosht, qysh dojnë me jetu ata panaj? Sami, ti rrë lov jam, unë nesër si të botë sa pa, kësmet një fnisa për Kosovë. Flaja sa në flasëm nesër të puna. Kush? Babën.